Të nderuar qytetar, të nderuar mediumen, kryeministri teknik ashtu siç edhe e ka emrin, dje teknikisht u paraqit në zyrat e policisë në Tetov. Ka padahi në parlament, ka padahi në qeveri, ka padahi në polici. Kështu paraqitet ky njeri nga do që shkon. Kryeministri teknik dje erdhi në vizit ad hoc në policinë e Tetovës, gjoja se për të inspektuar procedurat e nxjerrjes dokumenteve personale. Ai qortoi në punë si se për të llovinë krijuar para sporteleve, por haroi se ai dhe partia e tij janë përgjegjës për këtë maltretim qytetarëve të Tetovës me rrethin. Talati dje me vet gojën e vet na dëshmoi se sa keq jeton populli shqiptar. Ai vet dëshmoi se në institucionet ku shefa janë kuadrët BD-s, ata institucione kanë dështuar. Talati dje revoltën e dështimit të tij dhe partisë së tij e nxori tek nënpunësi shtetror, duke haruar se ata institucione u thiqen nga shefat e BD-s. Zotri Talat, problemi institucioneve nuk zgjidhet me emocione e bërtitma, por me zgjidhje ligjore dhe menaxheriale. Por asesi që u paraqite ashtu, atëherë duhet që të shkosh të hapësh zyrat e shefave e funksionarëve që keni vënduar ju mbi ata në punës, e t'i shkarkosh menjëherë nga dita e nesërme bashkë me veten tuaj. Institucionet që u thishni ju janë rënuar dhe nuk funksionojnë. Kuptojeni se nuk janë problem në punësit, por ju. Vetëm atëherë kur do të largoheni ju nga institucionet, vetëm atëherë do kemi funksionim të institucioneve. Me problemet që ju i krijuat, i lat qytetarët që vetë ballafaqohen me krizat, duke mos ditur se si që ndihmoni. Me problemet e keqmenaxhimit kuadrove tuaj, sot qytetarët kanë ardhur në këtë gjendje. Fatkeqësisht, Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka integruar asnjë institucion që ka udhëhequr deri më sot, por ka devalvuar çdo vlerë shoqërore të cilët e mbyton shpresën e çdo qytetari, sidomos shqiptari. Sot në vend se që rrit rrogat e në punësve shtetror, ai paturpsisht ofendon këta në punës. Zotri tekniku, je ti ai që duhet japësh llogari para qytetarëve, sepse ti e votuar 22 vite, nuk janë votuar në punësit. Andaj edhe ndaj tyre je i obliguar të japësh llogari për këtë dështim. Kjo vizit, që tjetë më skandaloze, tekniku haroi se mjetet për punë këtyre punëtorve, obligim që të siguroi e ka qeveria, jo që u theqë ai dhe partia e ti për 22 vite. Zotri kryeministri teknik, ju duhet jep një llogari përse gjithë Tetova me rrethin, me 6 komuna për rreth, me mbi 200.000 banor, ka vetëm një tekniku do t'ju aja përgjigjen në zgjedhjet e radhës. Edhe atë jo vetëm me dëbimin tuaj, por edhe me përgjegjësinë që do jepni pas 8 majit për shkatrimin e çdo vlere njerëzore në këtë vend. Dhe në fund fare, i veçpalluri Einstein, dje keni bërë shkelje ligjore pasi paraqitesh në institucionet shtetërore, pa paralajmëruar dhe futesh me kamera. Është shkelje ligjore dhe keqpërdorimi të dhënave personale qytetarëve.